e mirë këtë, por ati pak i bën në këtë drejtim. Ajo që ne mund lexova dhe që sot më konfirmuan fakt është pikërisht që zoti Rama shikon që diçka nuk shkon me impaktin e tij ose me kontrollin e tij brenda administratës. Që duhet thënë që zakonisht është, si më thënë, është baza elektorale që përdoret përmes presioneve, si doni, nga ai që ka pushtetin për të marrë votën. Ka ndodhur, nuk e bën vetëm zoti Rama, por e ka ndodhur edhe më herët. Zoti Rama tregon, domthonë me atë që bëri dje, duke i marrë aty dhe duke i marrë edhe tat kryeministrisë sot, duke thënë që do ti do e kesh rrogën 1.300.000 lek. Po. Ti zonjën do kesh 1.100.000 lek, ju të rinë do punojnë çik më shumë se vit. Është shkelje, është në emër mbi emër tregon pagën. E kupton, minimalisht është shpërdorim i administratës së tij, domethënë kur ai Simon prezumohet që në kryeministri punon elita administratës. Po dhe zona personale, elita me rrogën e diplomit për shkak të shkollës. Jo, do ta kesh, do ta kesh i thaj. E kupton, nuk është se e ke, po do ta kesh. Do rast, nuk ka dhënë Shqipëria me rrogën. Ajo cila fisore dali u mendoi me patronin, arroganca, shpërdorimi, keq përdorimi janë gjithë aty. Ajo që un kuptoj personalisht është që kjo se nuk e ka kontrollin administrat mendon ti. Sepse jo pikërisht pse nuk e ka kontrollin administrat, do pse shikon që administrata është gati ta flakit te me gjithë zullumet dhe pislliqet, pikërisht tek tentativa për t'i joshur ata për t'i thonë që po mbajtet mu kryeminist, ju do i keni rrogat paktën nga 900 euro e sipër. Dhe sigurisht ai po mundohet ta galvanizojë sa mundet administratën. Pse mendon që ka këtë sinjal? Sepse ka shumë sinjale që administrata është ndeveritur me urdhrat që ju jepen për të futur tek aktivisti dhe për të bërë shere. Pra poshtrimi që po i bëhet administratës publike në Shqipëri, besoj që edhe në Burkina Faso nuk ndodh në këtë lloj mekanizmi dhe mirë keq ata. Po, këtu do të ishte problemi i Rio Belis, pse është kaq shumë problemi i Edi Ramës? Sepse zgjedhjet e 14 majit nuk janë betejë vetëm e Rio Belis. Bilis, unë mendoj që janë më shumë betejë për Edi Ramën sesa për Rio Belin, sepse zoti Rama do që me gjithë skandalet që janë transmetuar dhe janë publikuar me atë yllin dyjet polare me Gonigali 1 dhe inceneratorët 2, do të thotë që shqiptarët jo vetëm që nuk janë e kanë kuptuar vërtetë dëmin, e do si votbesim politik. Sepse në fund fare, çdo proces votimi, qoftë lokal, qoftë parlamentar, në fund fare është një votbesim politik. Dhe ai do t'i heqi alibit, jo me shqiptare, sepse këtë shqiptare dhe i quen si pazar të mbyllur, ai do të tregojë ndërkombëtarëve që ju duhet negocioni me mua, se unë jam faktori politik pra në Shqipëri. Pra shkon me një bagazhe më të rënda dhe një negociat pra shkon të ardhshme. Pra një njëri që është veshur me pushtet politik, po edhe me pushtetin lokal, pra që një është si puna analizës që ne i bëjmë zgjedhjet prezidenciale në Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe midterms, që në Shtetet Bashkuara të Amerikës, pra fituesi është presidenti që është, dhe midterms tregojnë trendin që ka populli apo raportin që ka populli me pushtetin që ka përballë. Dhe pikërisht me këtë lloj midterms siç janë zgjedhjet lokale në Shqipëri, zoti Rama i duhet për kredo të vetë politike. Fakti që po detyrohet të bëjë gjëra, si më thonë që duket qartë që janë gënjeshtra kjo dyfishimi i madh i rrogave, zemra që i qanë aty për rimbursimin apo për amortizimin e afekteve të inflacionit tek xhepët e shqiptarëve, ky që për 5 muaj nuk pyeti kurr se si ja dolën shqiptarët me çmimet që shkuan në hava, po mundohet pikërisht të amortizojë këtë sepse e shef ose sondazhet që nga informacioni që kam që ka aty brenda i japin një panoramë as pak premtuese për 14 maj. Okej, do të duhet ta mbyll në fakt se Leja nuk e di a ke një fjalë të fundit. Do vi prap? Do vish prap. Kjo është e sigurt që do vish.